Artan Lame doli për të tretën herë që kur është në kryetar Luiznit, për të treguar për shkeljet të mëdha që sipas tij ka trashëguar nga ish drejtuesi demokrat. Aktualisht në sportelet tona trajtohen rreth 1680 ankesa në javë. Shifër kjo jashtë çdo kapaciteti trajtues. Në 300.000 vetë deklarime janë dhënë vetëm 22.000 leje që do të thotë as 10% e legalizimeve në të gjithë. Pra, pjesa më e madhe këtyre 22.000 lejeve të dhëna janë abuzive, korruptive, dëmpruese për qytetarin dhe shtetin. Zyrat e Luiznit sipas tij janë hapur për legalizime që prej janarit, por duket që puna për verifikime po dëmton rreth 280.000 familje që kanë aplikuar e nuk kanë marrë ndë një përgjigje. Në fillim të këtij viti, ABC News konstatoi pamundësinë për të aplikuar në zyrat e disa rrethëve në vend. Zyra e legalizimeve në Fier ka pezulluar të gjitha procedurat për qytetarët. Urdhri është dhënë nga Agjencia Kombëtare e Legalizimeve me qëllim rishikimin dhe korrigjimin edhe njëherë të gjithë dokumentacionit që subjektet kanë paraqitur pranë kësaj zyre. Asnjë aplikim për legalizim objektesh nuk pranohet në Agjencinë e Legalizimeve këtu në Shkodër. Ndërkaq, qytetarët mbeten në pritje të urdhrit të dytë dhe për të filluar aplikimet. Të gjithë qytetarët të cilët paraqiten pranë drejtorisë rajonale të legalizimeve në qytetin e Durrësit kthehen mbrapsht, pasi ky institucion ndodhet në fazën e procesit të inventarizimit të procedurave. Peshën e verifikimeve pranon edhe vetë Zoti Lame dhe thotë se do të prezantojë në prokurori vetëm shkelje të mëdha, ndërsa do të vazhdojë puna për legalizimet. Në kushte normale do t'i kisha propozuar kryeministrit ngritjen e një agjencie paralele me emër Agjencia e zhbërjes së dëmeve të sjella nga Luizni. Por meqense nuk jemi në situatë normale, do të përpiqemi që ratë të paktën rastet më flagrante, më të dukshme dhe më dëmpruese t'ia kalojmë prokurorisë, ndërsa ne të shikojmë përpara për plotësimin e qëllimit ton dhe të misionit ton për vazhdimin e fushatës legalizimeve. Sipas kreut të Luizni do të rishikohen objektet që ende nuk janë hipotekuar, të cilat llogaritën në rreth 2000.